Rikthehemi këtu bashkë në studio tani ka ardhur koha për bisedën e dytë Women in Power do të organizohet edhe në Prishtinë nga data 18 dhjetor duke filluar prej orës 9. Me Donilde në studio do të diskutojmë detajet e tjera pse është të rëndësishëm ky event, pse janë të rëndësishme disa prej pyetjeve që duhet t'ia bëjmë vetes, kështu që detajet që do të mbahen në këtë event në Prishtinë do të diskutojmë bashkë në studio. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Përshëndetje Shpencë. Mirë, faleminderit, faleminderit shumë që ke ardhur nga Tirana për në kryeqytet për me fol sa i përket këtij eventi. Faleminderit juve që më pritët. Faleminderit ju vetë flasim pak për Women in Power përgjithësi. Çfarë trajton eventi si total? Okej, eventi 18 dhjetorit mbahet për femrën, mbahet për ta motivuar dhe stimuluar atë që të arrijë potencialin që dëshiron, që të arrijë ëndrat e saj dhe që të praktikisht bëhet versioni më i suksesshëm edhe më i mirë i vetes. Çfarë trajtohet realisht? Cilat janë disa prej fjalimeve, cilat janë disa prej ligjëratave që grat kanë mundësi me i marrë nga eventi? Pikërisht, ne në Women in Power ftojmë personazhet më të suksesshëm, më të arrira, më të spikatura, më inteligjente, femrat më inteligjente të kohës, nga të cilat sigurisht gratë dhe vajzat u marrin frymëzim, marrin një potencial i cili mund më pas të shndrohet në realizimin e objektivave që ato kanë. Kështu që ne unë nuk dua t'i zbuloj personazhet që do jenë në Prishtinë me 18 dhjetor, po ju premtoj që janë personazhe shumë të rëndësishme edhe që realisht do ketë një energji shumë të mirë me 18 dhjetor në këtë event. Krahas kësaj po diskutojmë pak disa prej temave dhe disa prej çështjeve pse është e rëndësishme ky event. Pse ndoshta pa mendësi nuk mund të arrijmë askund? Pse është e rëndësishme kjo objektiv sa i përket grave? Pikërisht, pa mendësinë nuk mund të shkojmë as kërkund, as të bëjmë biznes, as të jetojmë jetën tonë pa pasur mendësinë e duhur. Sigurisht, ne së fundi po japim shumë rëndësi edhe mendimit pozitiv, pra sa pozitiv duhet të qëndrojmë edhe sa duhet praktikisht ta anojmë peshorën, pra mendja jonë është si një peshore, kemi anën pozitive, kemi anën negative, të gjithë kujtimet, gjithë eksperiencat, mënyra si jetojmë, me tjerë ne i vendosim në peshore, themi ana pozitive, ana ne. Pse duhet vendosim gjithmonë nga ana pozitive, pse duhet qëndrojmë pozitive, pse duhet motivohemi nga njëra tjetra. Ky nuk është vetëm një event motivimi, ky është një event networku, pra femrat aty mund praktikisht të komunikojnë me njëra tjetrën, të bashkëpunojnë, të kenë një ide të përbashkët biznesi, të kenë mënyra të tjera bashkëpunimi të cilat mund të lindin gjatë këtij eventi, bëhet fjalë. Shumë shpesh për zhvillimin profesional, por shumë pak për zhvillimin personal dhe për trajnime të ndryshme të cilat ndikojnë që personalisht të jemi i versioni më i mirë i jeni. Pse është e rëndësishme kjo pjesë? Kemi parë shumë profesionistë, janë praktikisht, mund t'jesh një ekonomiste edhe të duhet një program financiar. Ti shkon trajnohesh për programin financiar dhe je gjatë gjithë kohës e shumë e aftë në programin financiar, po duke sigur diçka të mungon. Dhe pikërisht të mungon trajnimi personal, pra zhvillimi personal. Ti je shumë e mirë, je shumë e aftë, por duhet patjetër që ti jesh edhe nga ana e mundësisë, nga ana e zhvillimit personal mirë, që këto të dyja të jenë komplementare, pra jo vetëm profesionalisht shumë e mirë, po ti jesh edhe personalisht shumë e mirë, në mënyrë që këto të dyja të bëhen bashkë dhe ti të arrish versionin më të mirë. Zakonisht ndryshimet i kemi frikë gjithë. Po sa është rëndësishëm ndryshimi? Jeta nuk është statike. Pra ne nuk qëndrojmë të njëjtë gjithjetën, nuk jemi gjithmonë në evolim, jemi gjithmonë në zhvillim, kështu që praktikisht duke qenë se asnjë jeta nuk është statike, ne duhet patjetër të ndryshojmë, ne duhet patjetër të evolojmë drejt të qenit më të mirë, drejt të qenit më të suksesshëm, kështu që patjetër që duhet të ndryshojmë. Sidomos ne femrat përgjithsisht i kthejmë gjithmonë syt nga e shkuara, pra kujtime, eksperjenca të së shkuara. Ne pashmangshëm pastaj determinojnë të ardhmen. Patjetër që po, se duke ndenjur aty edhe shkencërisht e shkuara nuk ekziston, kemi vetëm një të vërtet që është e tashmja edhe duhet të fokusohemi aty. Edhe duke parë për të ardhmen sigurisht. Kur diskutuam pak për bisedën, më tha që një pyetje shumë e rëndësishme që duhet i bër vetes, unë shpesh është kush po bëhemi. E rëndësishme krahas të tashmës, një pyetje që vazhdimisht në kohën ku jemi momentalisht, duhet pyetni se çfarë po bëhemi, ka po shkojmë. Pikërisht, po, siç të thash, domethënë, jo vetëm ne femra, po besoj edhe si shoqëri, si kolektiv, jemi gjithmonë me syt nga e shkuara dhe nuk po bëjmë pyetjen kush po bëhemi, kush po realizohemi, çfarë po bëhemi.
jemi gjithmonë duke thënë çfarë kemi qenë. Pra, si kemi qenë, po asnjëherë nuk po shohim ata çfarë po bëhemi, pra, në të ardhmen. Qëse praktikisht po, mendoj që vetëm kjo mund ta çojë të evoluojë neve si individ, pastaj duke evoluar ne si individ, besoj se e gjithë shoqëria si kolektiv mund të evoluojë. Këto dhe shumë tema tjera kanë më folë dhe kanë më qenë pjesë e këtij eventi. Ju bëni thirrje gjitha grave, po besoj që t'jem pjesë në kryeqytet dhe jo vetëm. Patjetër, po me 18 dhjetor në orën 9 në Swiss Diamond Hotel do jemi rreth 150 femra aty. Okej. Okay. Dhe do jetë shumë event e rëndësishëm, besoj për gjitha femrat aty, për të marrë atë që dëshirojnë, të marrin nga ky event energji të mirë, network, lidhje që mund t'ju shërbejnë në të ardhmen. Gjithë dimë që rinia është ardhmja e vendit, kështu që duhet patjetër të jeni aty, ju ftoj që të jeni aty. Në permisionin tonë po e zbulon asnjë emër që do të jetë pjesë. Okej, Antigona... Një emër më ke bërës me matën. Antigona Behrami, që është ka ndihmuar shumë shqiptarë gjatë pandemisë, kryesisht në zhvillimin personal, dhe është një person i cili unë e vlerësoj shumë edhe do jetë aty me ne për të motivuar, për të inspiruar femrat që do jetë pranishme në Swiss Diamond Hotel në 18 dhjetor. Faleminderit shumë që ishë në studio, lam diçka pa përmend, diçka për fund? Kjo ishte, juftoj me 18 dhjetor në Swiss Diamond Hotel. Merë një pjesë, sepse është një event i rëndësishëm, ndërë mundësi e mirë që me përfitu shumë për këtë juve që e një pjesë e këti eventi. Faleminderit shumë. Faleminderit shpen. Ishte kjo biseda në studio, po i lë pak me Prishtinën dhe këthejemi me qërat e tjera në kuadrë të hashtag Gjezit deri në ora 9.